Qytetin e gjallë, ku koha vrapon, semafori qëndron si një mbrojtës i rrugëve, dritë e kuqe ndizet, por shumë nuk e shohin, vrapojnë karshi, si të ikin nga vetvetja. Njerëzit e rrugës, të nxituar dhe të tutuar, harrojnë rregullat, si zërin e natës, por semafori qëndron, i patundur dhe i qetë, ngushllon rrugën me dritën e tij të fshehtë. Vijat e bardha si udhërrëfyes të shpirtit, motivojnë hapat drejt një qëllimi të qartë. Semafori qëndron i patundur dhe i qetë, ngushllon rrugën me dritën e tij të fshehtë. Vijat e bardha si udhërrëfyes të shpirtit, motivojnë hapat drejt një qëllimi të qartë. Semafori është simbol, jo vetëm një mekanizëm, por kujtesa e qytetit që na mban të sigurt. Ndaj respektoje dritën edhe kur jeton me ngutje, sepse semafori është fjalë urtësisë së rrugës. Me çdo kuq e gjelbër ka një mësim të thellë, që jeta të vazhdojë pa dhimbje, pa humbje. Vijat e bardha si udhërrëfyes të shpirtit, motivojnë hapat drejt një qëllimi të qartë. Semafori është simbol, jo vetëm një mekanizëm, por kujtesa e qytetit që na mban të sigurt në tut. Ndaj respektoje dritën edhe kur jeton me ngutje, sepse semafori është fjalë urtësisë së rrugëve. Në çdo kuq e gjelbër ka një mësim të thellë, që jeta të vazhdojë pa dhimbje dhe pa humbje.